Një ngjarje rënd është regjistruar këtë mëngjes në qytetin e Pokratecit. Një 72 vjeçar me iniciale IF nga fshati Vërdov ka ndëruar jetë. Burime për televizionin Sot 7 mësojnë se i moshuari ishte në pritje për të tërhequr pensionin mujor, por nuk është ndjerë mirë nga ana shëndetësore. Pavarësisht ndihmës së parë të dhënë nga bashkëmoshatarët, ai ka gjetur vdekjen. Dyshimet e para kanë të bëjnë me një goditje në zemër që e ka lënë menjëherë të vdekur të moshuarin. Ngjarja tronditi personat e tjerë të cilët ndodheshin në post. Policia mbriti më njëherë në vengjarje. Trupi 72 vjeçarit ndodhet në morgun e spitalit, ku po i nënshtrohet ekspertizës mjeko-ligjore për të përcaktuar shkakun e vdekjes.